Three, two, one, and action. Përshëndetje, përshëndetje të gjithëve, ju sëmundoni. U asil së shpejti me një këngë të re të kompozuar nga Mos Kozeli. Gjithashtu mos harrojmë përshëndesim For Infinite për realizimin e videoklipit. Përshëndes gjithë fansat që do të ndodhen. Shpresoj të jetë një këngë e bukur dhe një realizim i bukur.